Policia ka arrestuar dy vëllezër gjatë një operacioni anti-cannabis në Malakastër. Shkëlqim dhe Ramadan Hoxha kishin kultivuar cannabis në tokat e tyra. 53 vjeçarit Shkëlqim Hoxha ju vun prangat në tentativ për të kaluar kufirin. Ndërsa gjatë kontrollit që policia ka ushtruar në shtëpinë e tij, veç bimëve të kultivuara ka gjetur edhe 2.8 kg cannabis në proces tarjeje. Vëllai i tij Ramadan Hoxha, 51 vjeçar, u arrestua teksa po uiste bimët narkotike.